Nata e 26, Haxhillëku i fundit. Pas luftës së Hunenit, o i bija ime, profeti u kthye në qendrën e tij në Medinë. Dhe ky vit, viti i 8 i emigrimit, mund të quhet edhe viti i dërgatave, sepse grupe të ndryshme nga të gjitha anët e Arabisë vajtën në Medinë dhe e përqafuan fenë islame. Tani pothuajse e tërë Arabia ishte bërë muslimane. Profeti ishte i lumtur të shihte rezultatet e përpjekjeve të tij, e pas e Perëndia ja bëri mbar që ta nxirrte njerëzin nga errësira e ignorancës në dritën e së vërtetës. Vitin e 10, profeti vajte në Mekë për ta kryer obligimin e Haxhillëkut dhe para një numri të madh muslimanësh në vendin e quajtur Mina, mbajti një fjalim. Ky fjalim njihet si fjalimi i lamtumirës, sepse është fjalimi i fundit që e mbajti në Mekë. Këtu, o i bija ime, po t'i përkthej pjesët më të rëndësishme. O popull, dëgjoni fjalët e mia, pasi nuk e di se a do të jetoj dhe një vit tjetër dhe se a do të jem prap në mesin tuaj. Ta dini se jeta, pasuria dhe nderi juaj janë të shenjta për njëri tjetrin. Sikurse është e shenjtë kjo ditë, ky muaj dhe ky vend, për të gjithë gjerditën kur do të dilni përpara Zotit. Dijeni me siguri se do të dilni përpara Atij dhe Ai do të kërkojë prej jush llogaritë e veprave që keni bërë. Kush të ketë ndonjë amanet, le të ja jap atij që ja ka besuar. O popull, ju keni të drejta ndaj grave dhe ato kanë të drejta ndaj jush. Trajtojeni gratë tuaja me mirësi dhe dashuri, sepse jeni përgjegjës para Zotit për to. Kamata është ndaluar, borxhlind le t'i kthejnë të hollat që kanë marrë hua. Së pari do të vihet në zbatim ky urdhër për të hollat që ka huazuar xhaxhaji im, Abbazi i Abdil Mutalibit. Aristokracia e ignorancës është nën këmbët e mia. Arabi nuk është më i lartë nga ai që nuk është arab, dhe ai që nuk është arab nuk është më i lartë se arabi. Të gjithë janë të bijtë e Ademit dhe Ademi u krijua nga balta. O popull, dëgjojeni fjalët e mia dhe kuptoni mirë. Dijeni se të tërë muslimanët janë vëllezër ndërmjet tyre. Janë një familje. Asnjëri prej tyre nuk duhet ta marrë pasurinë e tjetrit, pa vullnetin e të Zotit. Keni kujdes dhe ruajuni nga padrejtësia. Shërbëtorëve dhe robërve të luftës t'u jepni të hanë nga ajo që hani ju. Të i veshni me të njëjtat rroba me të cilat visheni ju vetë. Po të bëjnë ndonjë gabim, duroja unë lirinë. Ata janë shërbëtorët e Perëndisë e nuk duhet të keqpërdoren. O popull, unë po ju lë juve dy gjëra. Sa kohë që do t'i zbatoni, do të fitoni. Ato janë libri i Zotit dhe udhëzimet e profetit të tij. Ata që janë këtu, le t'ua thonë këshillat dhe fjalët e mia atyre që nuk i dëgjuan. Në mes tyre mund të gjenden njerëz që mbase do të i kuptojnë këshillat e mia edhe më mirë se ata që i dëgjuan. O ju të pranishëm, aja u kam shfaqur mesazhin hynor. Lëndina e Minas gjëmoi nga zëri i fortë që doli nga gojët e të pranishmëve. Sigurisht po, ti e ke dhënë mesazhin hynor. Fytyra e Muhamedit a.s. shkëlqeu dhe ndriti nga kënaqësia. Syti u mbushën me lot gëzimi dhe mirënjohjeje, dhe duke ngritur duart lart tha: O Zot, le të jesh dëshmitar se e plotësova misionin që më ngarkove. Kishte plot të drejtë o i bija ime Muhamedi a.s. të ishte i kënaqur dhe i gëzuar, sepse po e shikonte me sy frytin e përpjekjeve të tij. Ai shikonte se si arabët nuk u luteshin më 360 idhujve, por krijuesit,
Zotit të vërtet. Prandaj, sa e mbaroi fjalën, zbriti nga deveja dhe e fali namazin e drekës, e të ikindis dhe e falënderoi Zotin për të mirat që i a kishte dhuruar. Në këtë kohë, ju shpall ajeti i Kur'anit. Sot përsosa për ju fen tuaj dhe plotësova të mirat e mia mbi ju. Zgjodha Islamin fe për ju. Zbulimi i këtij ajeti nuk i la dyshim fare profetit se e kishte kryer misionin dhe se ishte afruar koha që ta linte këtë botë, për të vajtur në tjetrën, për të takuar me krijuesin e tij, të madhin Zot. Muhamedi sipas zakonit u këndoi muslimanëve ajetin që i u zbulua. Shoku i tij ngushtë, Ebu Bekri, i cili e kuptoi qëllimin e ajetit dhe e mori vesh se ai ishte një paralajmërim për vdekjen e profetit, nuk e mbajti dot veten dhe u shkri në vaj. Fjalimi i lamtomirës, oj bija ime, megjithse ishte i shkurtër, përmblodhi në vete një sër porosish me rëndësi. Përpara Islamit, i forti e hante të dobtin, por profeti e bëri të shenjtë pasurinë dhe jetën e tjetrit. Gruaja para Islamit ishte si një plaçke pa vlerë, por Muhamedi a.s. e shpëtoi dhe i a njohu njësoj sikurse burrit të drejtat dhe detyrat. Fajdeja përpara ishte shumë e përhapur dhe me një përqindje të madhe shkretonte shumë shtëpi e familje, por Muhamedi a.s. e ndaloi dhe kërkoi prej nesh që të ndihmojmë njëri tjetrin pa interes. Njerëzia ishte ndarë në klasa. Muhamedi tregoi se të gjithë njerëzit janë njësoj para Zotit, se të gjithë janë të krijuar nga i njëjti brum. Më i miri i tyre është ai që bën vepra më të mira. Profeti na tregon se si besimtarët janë vëllezër dhe si të tillë janë antarë të një familjeje të njëjtë. Antarët e familjes duhet ta duan dhe ta përkrahin njëri tjetrin në çdo rast. Keqpërdorimi i shërbëtorëve dhe i robërve të luftës ishte një gjë e zakonshme, por profeti e ndaloi, duke na porositur t'i duam si vëllezërit tanë, të i ushqejmë me të njëjtin ushqim që ham dhe të i veshim me të njëjtat rroba që veshim vetë. Nuk ka porosi më të lartë për mirëtrajtimin e atyre që kemi nën urdhrat tanë. Nuk ka dyshim, oj Fatime, se ne po të vëmë në zbatim porositë e mësipërme të profetit dhe po të veprojmë sipas udhëzimeve kuranore, do t'i gjejmë lumturinë dhe fatbarsinë. تحتويني رؤياك يا رسول الله أحمد يا نور الهدى بشوق